Keti Banushi, edhe njëherë për shëndetje. Atëherë kam dhënë disa fakte të reja, ishte shkurtimisht, edhe pse nuk dha shumë detaje bashkëshortja Alex Nikës, çka do të thotë se mund të jenë fakte të cilat nuk kanë dalë në dritë deri tani nga hetimi i mëparshëm. Në fakt mund të jenë fakte ose të cilat mund të jenë mësuar nga familja Alex Nikës, të cilat ajo mund të ketë bënë në dispozicion prokurorisë posaçme, megjithatë sa i takon asaj që konsiderohet e prova kryesore nuk do të dorëzohet ditën e sotme nga familjarët e Alex Nikës, do të jetë në një proces të mëvonshëm dorëzimi i saj, por ajo deklaroi që dhe është disa fakte të reja, por nuk e mund pranoj të bënte publike. Ka qëndruar mbi 3 orë në ambientet e prokurorisë së posaçme, pra siç e theksova është një regjistrim, një procedim që është regjistruar nga prokurori Alfred Sheu, i cili i ka ftuar në cilësinë e kallëzuesit ditën e sotme. Tani sa po përfundoi Raymond Nika, është futur në ambientet e prokurorisë së posaçme Mark Nika, pra dhe xhaxhaja Alex Nika, dhe ai për të njëjtat arsye do t'i jap dhe ai sqarime rreth fakteve dhe rreth indicieve që ata kanë marrë që bën dhe kallëzimin penal në prokurorinë e posaçme, kallëzimin që pati një rrugë të gjatë derisa gjykata e lartë vendosi që të regjistrohet nga ana e prokurorisë së posaçme. Pra të gjitha këto detaje të kallëzimit të bërë prej tyre, pra dhe si prova kryesore është dhe audio përgjimi, audio biseda që ata kanë pretenduar dhe në media që e disponojnë, por ditën e sotme nga dhe nga një komunikim që pata, ditën e sotme nuk do e dorëzojnë, por do jetë një moment tjetër që do të dorëzohet nga një person që ata ja kanë dhënë në ruajtje, por jo nuk e disponojnë ata. Të faktin kështu na është thënë nga Mark Nika, i cili sapo u fut në ambientet e prokurorisë së posaçme. Po gjithsesi mbetet për të parë, pra se do të vijojë dhe marrja në pyetje e tij. Çfarë do të deklaroj dhe ai në prokurorinë e posaçme, pasi Raymond Nika ka qëndruar gjatë për të dhënë sqarime dhe ndoshta ka rrëfyer dhe ajo atë çka di dhe për çfarë është vënë në dijeni gjatë kësaj periudhe për vrasjen e bashortit të saj. Gjithsesi të ndoshta dhe Mark Nika ja do të dëshmojë të njëjtat gjëra dhe më pas mund të vim në thirrjen e personave të tjerë që kanë dijeni për këtë ngjarje të rëndë. Është një ngjarje ndodhur pra disa vite më parë dhe është një çështje që është hetuar më herët nga prokuria e Tiranës, e cila e ka një të hapur një hetim, ndërkohë që prokuria posaçme po e nis, mund të themi, nga fillimi të paktën për vrasjen e Alex Nikës, e cila deri tani ishte konsideruar si vrasje pa autor. Ndërkohë, duke u nisur nga deklarata që dhash fakte të reja, do të thotë pra që kemi edhe diçka të re përpos dorëzimit të asaj videokasete, e cila edhe ne pak e shumë, edhe pse nuk e kemi parë të plot, por kemi parë një pjesë. Pra, përveç asaj që do dorëzohet pas disa ditësh, sot në dëshminë e saj, pra Raymonda Nika ka dhënë gjëra shtesë që mund t'i vinë në ndihmë prokurorisë posaçme për 21 janar. Kjo ishte deklarata e saj që bëri pasi doli nga ambientet e prokurorisë posaçme, por dhe fakti që ajo qëndroi gjatë në ambientet e kësaj prokurorie, pra më shumë se orë, do të thotë që Raymonda Nika është pyetur me detaje dhe me ollësi rreth historisë dhe ngjarjes së vrasjes së bashortit të saj, mënyrën se si është nisur, mënyrën se si e ka mësuar dhe e ka mësuar ngjarjen e rënd, kush ka qenë personat ndoshta që e kanë thirrur, pra janë të gjitha këto detaje të gjatë të cilat ajo ka dhënë shpjegime dhe me sa di është hera e parë që ajo jep shpjegime në prokurori në lidhje me këtë ngjarje. Si e theksova, është një ngjarje që të paktën për Alex Nikën është një konsideruar një vrasje pa autor, pasi nuk u mundi të zbuloj edhe se nga ishte, kush ishte, nga cila armë ishte goditur, të paktën nga garda, nga cila armë të gardës ishte goditur për vdekje Alex Nika, pasi ishte dëmtuar plumbi dhe preda ishte e dëmtuar dhe nuk mundën të paktën të ekspertoj më herët. Megjithatë, tashmë kjo predë është dërguar në një laborator në Itali dhe nuk dihet nëse ka ardhur në një rezultat apo jo, pasi prokuroria e Tiranës ka qenë shumë, të paktën për këtë çështje e ka mbajtur hetimin shumë sekret dhe do të shihet tashmë me vijimsinë e hetimit në prokurinë e posaçme nëse ky laborator ka dhënë një rezultat në lidhje me predën, se nga është qëlluar Alex Nika, apo
do të kemi verifikime të tjera nga prokuria e posaçme. Gjithsesi, në njoftimin e bërë nga prokuria e posaçme, ftuaj që do të bashkëpunohet me prokurorin e Tiranës për të kaluar aktet në këtë prokurori. Gjithsesi, mbetet për të parë qëndrimi që do të mbajë dhe prokuria e Tiranës në lidhje me këtë çështje. Faleminderit Keti Banushi, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejta në minutat në vijim.